Mjekët e familjes në të gjithë vendin monitorojnë çdo ditë personat aktiv me COVID-19 që janë në banesë me simptoma të lehta ose pa simptoma. Nëse dëshironi të lidheni me mjekun e familjes, telefononi numrin e gjelbër 0800 20 20. Aktualisht, në spitalin infektiv dhe Shefqet Ndroqi, po trajtohen 122 pacientë të konfirmuar pozitiv me COVID-19. 19 pacientë janë në terapi intensive dhe 3 janë të intubuar. Një punë e madhe po bëhet në dy spitalet, kur përveç pacientëve të konfirmuar pozitiv, po vijojnë të marrin trajtim dhe pacientë të dyshuar, të cilët po trajtohen sipas protokolleve përkatëse. Në 24 orëve të fundit, një 55 vjeçare nga Vlora ka humbur jetën. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjarëve.